i cili tjetë sama gjithë përfshirës, sama përmbajtësor që përcakton fatin e akreditimit, fatin e universiteteve tona, fatin e cilësisë së studentëve dhe rrjedhimisht fatin e nxënësve më pastaj. Dhe zatën edhe duke përfunduar me njëherë lidhur me ketë, duke mos dashur të hapi diskutim as polemik, duhet të themë faktin që kur flitet për pavarësi, natyrisht ata duhet të jenë pavarë, por me siguri ata duhet të kenë një logaridhënie, dhe më thonë, agjencioni akreditimi duhet të ketë logaridhënie para komisionit.